Zoti Balla ka kërkuar fjalën. Nderuar kolegë deputet, sot është një seancë veçantë sepse pjesa më e madhe e projektligjeve janë propozime që vinë nga deputetët e opozitës. Dhe natyrshëm që do të ishte e udhës që deputetët e opozitës të merrnin fjalën dhe të shpjegonin qëllimet për të cilat kanë marrë këto iniciativa ligjore. Në fakt, deputeti ligjvënien dhe propozimin për ligje e ka detyrën e tij primare. Kjo pamje tregon që këtë punë nuk e keni marrë kurrë seriozisht. Fakti që nuk pranoni të prezantoni projekt ligje që keni propozuar vetë e përkeson marrëdhënien tuaj me njerëzit, sepse në fund-fundit secili prej jush, kush më shumë e kush më pak, se ka dhe deputet që kanë ardhur me 364 vota në këtë sallë, e megjithatë keni detyrën që të ushtroni mandatin që u ka ngarkuar populli me përgjegjshmëri. Thirrja ime ndaj pjesës më të madhe të deputetëve që janë në krahun e djathtë kësaj salle. Ju lutem, mos u keq përdorni nga interesi dhe halli personal i një njeriu vetëm. Ky njeri e ka marrë peng Partinë Demokratike prej 33 vjetësh. Kjo që ndodhë sot tu nuk ka të bëjë fare as me parlamentarizmin, as me kërkesat e opozitës, sepse me qenë se kërkoni komisione hetimore parlamentare, përse nuk ndihni 28 firma dhe ta çoni ankesën tuaj në gjykatë kushtetuese? A i keni ezauruar ju të gjithë instrumentat ligjor për të shkuar në gjykatë kushtetuese? Apo keni harruar që gjykata kushtetuese ua ka rrëzuar kërkesat? Shkoni, çoni kërkesën në gjykatë kushtetuese. Dhe në rast se gjykata kushtetuese do të vendos që e ju është mohuar e drejta, jam plotësisht dakord. Por mos harroni asnjëherë që detyra e kuvendit është pikëspari zbatimi kushtetutës. Së dyti është zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese. E pra, ne nuk i vëmë kurrë në dyshim vendimet e gjykatës kushtetuese. Na ka ngarkuar gjykata kushtetuese që të rishikojmë ligjin për komisionet hetimore. Prandaj është e rëndë që deputet të opozitës të përdoren për interesin personal të një individi. Unë nuk kam asnjë keqardhje për individin dhe besoj që për këtë jemi të qartë. Keqardhja ime më e madhe është imazhi i keq që ju doni të bëni kuvendit të Shqipërisë. Shqipëria sot mbylli tetorin me 9 milion vizitor, turist, dhe ne presim që deri në 31 dhjetor Shqipëria të ketë plot 10 milion turist. Ai njeriu ka 33 vjet që është munduar të dëmtoj sa të ketë mundësi imazhin e Shqipërisë. Por të harroni ju se Shqipëria mund të kthehet më pas. Shqipëria e ka marrë vendimin e vetë, vetëm për para, nuk kthehet më mbrapa. Por pjekja juaj për të dëmtuar imazhin e Shqipërisë është një përpjekje dështuar. Prandaj, duke e përmbyllur, dua t'i kujtoj disa prej deputetëve që u përfshin në akte të palishme. Vendosja e flagadanëve, e lëndëve kimike në salla të mbyllura dhe të hapura nëse doni, është një vepër penale. Dhe mos folti që shkoj e bëje presion, që shkoj e bëje presion ushtarakëve për të firmosur. Ti mos fol. Ti duhet jesh në bankën e të akuzuarve, por përfiton për shkak të parashkrimit. Ti që e përdorur për të bërë presion ushtarakëve, ti je i fundit. Dhe
natyrshëm që sfit ka përdorur vazhdon të përdorë, nuk flas për ty. Unë flas për deputet të ndershëm të cilët sot do keq përdoren për hallin aty dhe hallin tëm. Prandaj, deputet, mos përdorni lëndë kimike në sallën e kuvendit. Mos u përdorni mish për tokë për hallin e një personi vetëm. Faleminderit.